Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kjo bim bën mrekulira, shëron paralizat, aktivizon qarkullimin e gjakut dhe shumë përfitimet të tjera. Shere Bella është një fabrik benefitesh për shëndetin tuaj. Një nga to është në umbin e kileve të tepërta. Sot do të flashtim për të gjitha përfitimet e kësa i bimet të mrekullueshme. Si pas hulumtimit, sherebela ka element thelbësor si vitamina C, B, glukoz, saponin, enzime, baktericide, estrogen dhe kalium. Përfitimet e sherebeles aktivizon qarkullimin e gjakut, balanson sistemi nervor heq lodhjen dhe këputjen e trupit. Ka benefite për njërzit të cilët ka nanemi. Lufton diaren, është astrigent, heq simptomat e menopauzës, si të përzirat, afshet e të nëzetit, mana mëndjen, djerësitje natën, dhimbje e kokës e të tjerë. është antidiabetik, ul nivellet e sheqerit në gjak, sedativ në sistemin e tretjes, pengon prodhimin e djersës, shëron ulqërat dhe plagët në stomak. Si ta përdoni këtë bimë të mrekulueshme për fytin dhe mishrat e dhëmbëve. Përgatis një loj përzirje me shere dhe uj dhe bë një gargar të rejer në dit për sistemi nërvor, tretës dhe gjinekologik. Hidni 4 gram gjethe shere bel në një en me uj dhe lërni të qëndroj për disa minuta dhe pjeni. Kundër reumatismës dhe paralizës, zini 2 grushta me sherebel në 2 litra uj për 5-10 minuta. Më pas kulojni dhe hidheni në një vask. Bëni një baj me të 2 ose 3 herë në javë. Kujdes, mos të konsumoni në muajt e parë të shtatë zanisë nuk duhet ta konsumojnë asë gratë që japin gjithë fëmijës, sepse blokon prodhimin e qumshtit. Pini e qaj shërebele për kurimin e shumë së mundjeve. Shërebela konsiderohet në një nga bimët më shëruese dhe karakterizohet në një nga i lachet më të mira. Kjo bim rritet në shpatet gëlqërore në kulota dhe në gderi në zonat e ulta. Gjetët e saj përmbajnë vaj esencial 2%, saponine, alkalojite dhe lëndë rëgjese. Qaj përfituar nga sherebela përdorit për pastrimin e gjakut, kundër djerës gjatë natës. Shkenca moderne ka dëshmuar se sherebela ka veprim antibakterial dhe antikërpudhor, freskon dhe forcon, ndimon kundër dimbjeve dhe temperaturave të larta mund të reduktoj nivelin e glukozës në gjak, gjë që e bënd të dobishme për diabetin, qaj i shere belec me mjalt dhe lëng limoni, mbetet një solucion shumë i mirë për gargar, për bajamet e inflamuara dhe grykët e skuqura. Madi përdoret nga tenor të ndryshëm për të përmirësuar performancën vokale. Kote fundit është dëshmuar që shere bella, përmirëston kujtesën dhe ndikon kundër së mundjes sa alxajmerit. Praktika ka treguar që në mënyrë të shkëllqyeshme, pas të rëndjakun dhe po ashtu, ndimon mirë të eknëzirja e sekrecionin nga organizmi. Në mënyrë pozitive, ndikon në qarkullimin kundër gjak derdjes dhe inflamacioneve. Për shkak të veprimit antiseptik, përdorit në shërimin e aftit erës së pakëndshme problemeve me fyt dhe bajame dhe qëllëzdimit të mishit të dhëmbëve. Nëse keni probleme të tila, pini qaj nga sherebella. Sherebella ndikon kundur të vjelave dhe diares së shpeshtuar. Ndërsa më mirë se qdo bim tjetër, ndimon punën e zorëve dhe stomakut. Në mënur të favorsh me ndikon në problemet femërore, për mirëson tonusin e mitrës, ka efekt antikërpudhor, dimon të kregullimi menstruacioneve, vendos të ekulibrin hormonal dhe parandalon problemet e menopauzës. Sherebela ndimon edhe në punën e veshkave dhe parandalon formimin e edemave në to, japë se Sherebella e meriton emrin që i kanë vërë mjekët popullor. Bima medicinale kunder diabetit, bipeshës dhe përshëndetin e trurit. Një nga bimet medicinale më të forta, shëruese, është shërebella. Ajo përmjërson kujtesën, lufton pipeshen dhe ruan e kulibrat e kolesterolit. Shërebellën mund të konsumoni në formën e qajt, duke zirë në një fil gjanë qaj, uj, 7 dhe në 8 gjethe të freskë të shërebelle, ose 2 lukë qaj gjethe të thata nëse preferoni mund të ambërsoni me mjallë. Një dhejë në dy gota në ditë për e dy javë dhe mund të përstëris një muaj. Përfitimet kryesore të shere për organismin Kundër së të mundjeve mendore, në mjekësim popullore shere bela, rekomandohet në funksionet e trurit dhe të kujtesës. Pas disa studimeve klinike, rekomandohet shere bela për aftësine saj në zbutin e simptomave të sëmundjes të alzhajmerit dhe sklerozës. Një për këtyre simptomave është iritimi dhe nervozizmi, i një intensitetit të lartë dhe sherebella mund të shuaj shpërthimet të tila. Kundër simptomave të diabetit, sherebella ka aftësin të ull nivellet e glukozës, për këtë arsye ajo është një zërje rekomandueshme për njërzit që vojnë nga diabeti tipit 2. Shumë ekspert mjekësor i kanë kërkuar industrisë farmaceutike që të përfshishë rebele në trajtimet kundër diabetit dhe inflamacionit. Sherebella dhe kolesteroli Studimet të shumë të ambirolin e sherebellës në, në organizëm, thonë se konsumi regullt për të pak të në 4 javë i sherebellës për mjërëson profilin e lipideve në gjak dhe ull nivelin e kolesterolit të keqë. Kundër mbi peshës, mbi peshës është një problem shumë serios, ajo konstideroasë si një faktor kontribues për shfaqen e diabetit të tipi 2 dhe tensionit të lartë. Ekstraktet e sherebelës besohës se pengon përthitje në indyrnave ka pankreasi dhe zvogëlon peshën trupore. Për këtë arësue, sherebelaj rekomandojt si një alternativë naturalë në trajtimet kundër mbi peshës. Kundër diarest, ekstraktet e gjetheve të sherebelës përmjërsojnë funksionet e sistemi tretës dhe parandalojnë diaren. Ato kanë naftës të shtërënguese dhe mbledhese për stomakun, gjë që e bën sherebelën të këshilueshme për shumë problemet të tjera. Përdorimet e ndryshme të sherebelës Sherebelën ju mund të arisë një vetë në kopshtin tuaj, verandën apo balkonin tuaj. Ajo kërkon dreqim të plot nga dili dhe kullim të mirë. Gjeket e sherebelës janë të dobishme, sepse mbajnë largë shumë insekte të dëmshme, Gjoj që e minimizon dhe përdorimin e pesticideve në kopërsht. Vaj esenciali sherebelës mund të përdorit edhe për shëndetin e lëkurës. Ky vaj largon infekcionet e lëkurës, mykun dhe dermatitin. Efektet antioksiduese Antioksiduese të shërbenës të pastrues për të eqë radikalet e lira të metabolizmit dhe toksinat e tjera nga trupi. Antioksiduese të ndalojnë radikalet e lira që të sulmon indhe qelizore duke ndaluar në këtë mënyrë plaken e parakoshme dhe rezikun nga dhe së mundit kardiovaskulare. Qaj i sherebelës për këtë arsye është një burimi fuqishme antioksidant që ndimon për tim bajtu largë efektet shkateruese të radikaleve të lira. Mëlqime e shëndechme Efektet antioksiduese të qaj të sherebelës mund të përmjërsojnë funksionet jetësore të mëlqis. Qaj i sherebelës gjithashtu të regon efekt pozitiv në mbrojtjen e lipideve të mëlqis, nga dëmtimet e shkaktuar nga toksinat e mëlqis. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qëtë ditë, kliko o subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemi ndiri që e pat videon në tonë.